Ndizet drita jeshile për rivitalizimin e kinemas në qytetin e Përmetit. Investimi me vlerë 30 milion lek ka kaluar tashmë fazën e prokurimit dhe është lidhur kontrata mes firmës fituese dhe bashkisë së Përmetit. Sipas nënkryetarit Florant Hasani, brenda pak ditësh pritet nisja e punimeve në godinën e vjetër të kinemas për ta rikonstruktuar dhe rimodeluar, duke i dhënë një tjetër fytyrë, por edhe duke shtuar funksionalitetin e saj. Rivitalizimi i kinemas së qytetit, e cila ka një vlerë rreth 30 milion lek, investimi i cili pritet filloj punë ditësh, pasi është lidhur dhe kontrata me fituesin e tenderit, do t'i japi një fytyrë tjetër, po themi, kinemas së qytetit, e cila mund të themi se ishte e degraduar dhe e dal jashtë funksionit. Përveç se si kinema, këto ambiente do të shërbejnë edhe si qendër kulture, nëse mund ta quajmë, për qytetin e Përmetit. Mund të zhvillohen në aktivitet të tjera kulturore, si koncerte, teatro, nuk do të ketë vetëm funksionin e kinemas. Afati punimeve për rivitalizimin dhe rimodelimin e kinemas në qytetin e Përmetit është 8 muaj.